Gjykata kushtetuese refuzon të dërgojë ekspert të saj në Komisionin e Posaçëm Antikushtetues të Socialistit Fatmir Xhafaj, sipas shkresës që adyshenën disponon, vendimi i gjykatës e arsyeton me argumentin se nuk mund të marrë pjesë në procese ligjbërëse, pasi kjo mund të sjellë në të ardhmen konflikt në ushtrim të funksionit të saj në kontrollin e pajtueshmërisë së ligjeve me kushtetutën. I vetmi rast thot kushtetuese që mund të ndryshohet qëndrimi nëse në këtë komision diskutohet ndryshime kushtetues dhe ligji organik i gjykatës kushtetuese. Ky vendim vjen vetëm pak ditë kur bëhet dhe SBA-ja bën me dije majorancës me këtë se mekanizmat e saj nuk mund të cënojnë pavarësinë e institucioneve të drejtësisë.